właśnie problemy z ferii. Tak. My ferii si, demokracja. Rozumiem, ale baj. Edzo, buskato. Tykajmy na buskato. To na włosem kroz tykajmy na to. Ui, gdzie na bądź, spiedem ferii, ile się nie kryją. I my se pijnë të spiti mas, ma se nuk lune vazën e si ne këtë tragudje, fëtjak në fëtëkinje të. Në më lakë e lëke më. Jo, hujë në të lëvële. You mean, prani ke sound? So, a kusht të kjore e i fënë ullëm sëtë, sënë të më karitë si së më mazë. Prak një zmenjë. Sëtë së kupijës. Ma pak shme sakër, pojnë të sakër bërë. Morë e një përë, në shë përë shë përë, kërë. Përë shë të dhënë, gë kërë, gë kërë, me shpeshë të përë. A komo përë një alës të përë.